Gjykata lënë në burg tre nga pjesëtarët e fisit Raja për dhunën barbare ndaj dy kushërinjve, lirohet pronari i lokalit ku ndodhi ngjarja e rëndë. Policia dhe ekspertët e Agjencisë së Burimeve Natyrore mbyllin gurorën e rrajave në Kruj, konstatohen dëme në disa prej shtëpive të fshatit Borizan. Tragedi në bregdetin e Vilbashtovës, humbin jetën babai dhe dy fëmijët e tij të mitur, familja ishte nisur nga Tirana për të kaluar fundjavën. Ndahen çmimet e regatës së miqësisë në Marina Orikum, kryeministri Rama vlerëson aktivitetin, CEO i Concord Investment Artan Dulaku premton të tjera risi. I dërguari amerikan për Ballkanin Escobar i përgjigjet ministres së jashtme të Kosovës, liderët nacionalist vështirësojnë rrugën drejt Bashkimit Evropian. Për shëndetit të nderuar teleshikues, ky është edicion informativ i lajmeve këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Gjykata vendosi të lërë në burg tre nga antarët e fisit Raja për dhunën ndaj dy kushërinjve. Ata mohuan akuzat në sallën e gjyqit dhe thanë se nuk kanë qenë të përfshirë në ngjarje, ndërsa pronari i lokalit do të hetohet në gjendje të lirë për mos kallëzim krimi. Policia vjen kërkimet për djalin e ish deputetit socialist dhe dy vëllezërit e tij që janë autorët kryesor. Tre antarët e arrestuar të fisit Raja do të qëndrojnë në qeli deri në përfundim të hetimeve pas dhunës mizore. Ndaj Inedi e Andi Rajas, si dhe të afërmit të tyre Eni Kullaj, Gjykata e Tiranës saktoi masën arrest me burg, ndërsa për pronarin e lokalit kujtim për Daku u vendos detyrim paraqitje për mos kallëzim krimi. Inedi dhe Andi Raja mohuan akuzat e plagosjes së rënd me dashje, armbajtje spaleje dhe mos kallëzimit të krimit, duke pretenduar se nuk kanë qenë ata që ushtruan dhunë ndaj dy kushërinjve Maja. Ndërkohë, avokati kërkoi të ndëshkohen autorët, por bëri të ditur se duhen individualizuar veprimet e personave të përfshirë në ngjarje. Por organi akuzës u shpreh se veçimi veprimeve që ka kryer secili do të bëhet në seancat e gjykimit e jo në fazën e hetimeve paraprake. Krahas arrestimeve, policia ka shpallur në kërkim edhe 6 persona të tjerë, mes tyre djalin e ish deputetit socialist Recep Raja dhe vëllezrit e tij Flamur e Xhelal Raja. Duke i cilësuar si organizator të ngjarjes së rënd, policia e shtetit u ka bërë thirrje për të dorëzuar sa më parë. Si pasojë e ngjarjes, policia ka njoftuar se ka shkrier tër trupën e niveleve zbatuese dhe drejtuese në komisariatin e Krujës, si dhe përgjegjësia për rendin dhe sigurinë në këtë territor i ka kaluar Tonin Vocajt, drejtorit të policisë së Tiranës. Pas dhunës barbare ndaj dy kushërinjve, uniformat blu kanë bllokuar aktivitetin e gurores që i përket rrajave në Kruj. Ekspertët kanë kontrolluar shtëpitë e banorëve, ku në disa prej tyre janë konstatuar plasaritje që besohet të janë shkaktuar pikërisht nga shpërtimi në gurore. Policia ka bllokuar këtë të diel gurore në Borizan të Krujës, dy ditë pas videos së bërë publike ku antarët e fisit Raja dhunuan barbarisht dy kushërinjt, Jashar dhe Bilbil Maja. Ndërkaq, veç kontrollit të ushtruar në gurore, uniformat blu, të shoqëruar edhe nga ekspertë e Agjencisë Kombëtare të Burimeve Natyrore, kanë inspektuar edhe 9 shtëpi. Në këto banese janë konstatuar plasaritje që besohet të jenë shkaktuar nga shpërthimet e fuqishme gjatë punimeve. Sipas njoftimit të policisë, guroria do të vijojë të qëndrojë bllokuar deri në përgatitjen e dokumentacionit të plot, që do të vlerësojë nëse distanca midis saj dhe shtëpive të banimit është apo jo e duhura. Pamjet shokuese shkaktuan reagim të fort publik, duke çuar në dorëheqjen e deputetit socialist Rahman Raja, pasi djali, vëllezrit e antarë të tjerë të fisit të tij u shfaqën në videon që kishin regjistruar vetë, duke rrahur dy persona. Ngjarja pasoi shkarkimin nga detyrat e ministrit të brendshëm Bledi Çuçi dhe emërimin në vend të tij të Taulant Ballës. Një ngjarje e rëndë u regjistrua këtë të diel në plazhin e Vilbashtovës në Kavaj. Tre antar të një familje nga Tirana, babai dhe dy fëmijët e tij të mitur, humbën jetën tragjikisht teksa po notonin në det. Sipas policisë, shkak për këtë tragjedi brenda familjes u bën rrymat e forta detare. Efektiv të njësisë policore detare ndërhyn për t'i shpëtuar, por babai dhe dy fëmijët 13 dhe 15 vjeç nuk mundën të dilnin dot.
4 persona humbën jetën orët e fundit në aksidente rrugore. Ishkreu i komunës së Livadhjas gjeti vdekjen pasi mjeti i tij u përplas me një tjetër makinë në aksin Saran-Delvin. Ndërkohë dy bashkëshortët që u përplasën nga autobusi të shtunën ndëruan jetë në spitalin e Shkodrës si pasojë plagëve. Një aksident tragjik i mori jetën i shkruetarit të komunës Livadhja, Irodhi Dalani, mëngjesin e kësaj të diele në aksin Saran-Delvin. Përplasja ndodhi në zonën e Karahaxhit, e pavarësisht se Dalani u dërgua me urgjencë për t'u mjekuar drejt Janinës, nuk mundi t'u mbijetoj dot plagëve. Mjeti me të cilën u dëtonte i shkruetari i komunës u përplas me një tjetër makinë. Dy viktimat të tjerë u shënuan nga aksidenti një ditë më parë, ku çifti bashkëshortëve Adem dhe Sadie Sula u përplasën nga një autobus dhe fatkeqësisht ndëruan jetë këtë të diel në spitalin e Shkodrës. Çifti që po udhëtonte me motoru përplas nga autobusi që po kthehej nga Mali i Zi me dhjetra pasagjer nga Lezhë. Viktima e katërt është Gjelosh Rushaj. Ai u aksidentua të njëjtën në rrugën e Dukagjinit në zonën e Malësisë së Madhe, kur mjeti i tij përfundoi në Humner. Rushaj u dërgua në gjendje të rëndë në spitalin e traumës në Tiranë, por ndroi jetë sot për shkak të plagëve të marra. Në nëntor të vitit të kaluar, Gjelosh Rushaj humbi vëllain dhe nipin, Pjetër dhe Jason Rushaj, të cilët u përpin nga lumi në zonën e Bogës në Malësinë e Madhe. Kandidati i Partisë Socialiste në Rogozhin, Edison Memolla, dhe ai i koalicionit Bashkëfitojmë Shkëlqim Hoxha do të kërkojnë sërish votën e qytetarve. Ata kanë 12 ditë kohë, duke filluar nga nesër, për të bindur votuesit. Nga e hëna 10 korrikut, kandidatët në garë për bashkinë Rogozhin kanë 12 ditë për të bërë fushatë elektorale. Edison Memolla e Partisë Socialiste dhe Shkëlqim Hoxha e koalicionit Bashkëfitojmë do të përballen për herë të dytë për të fituar bashkinë e vogël të qarkut Tiranë. Në përballjen e parë atë të 14 majit, zgjedhjet për kryebashkiakun e Rogozhinës e fitoi kandidati socialistëve me 21 vota diferencë. Mandati nuk e mori. Kolegji zgjedhor vendosi përsëritjen e votimeve pasi gjeti parregullsi në zgjedhje, që socialistët i fituan me votat e burgut. Në mungesë të vendimit të zbardhur nga kolegji zgjedhor, KQZ ende nuk ka një vendimarrje për qendrën e votimit në burgun e Rogozhinës, për të cilën koalicioni Bashkëfitojmë pretendoi se në 14 maj ajo u ngrit dhe funksionoi në shkeljet e ligjeve zgjedhore. Ishin 80 votat e të burgosurve që përmbysën rezultatin në favor të socialistit Edison Memolla. Pas Rogozhinës, radhën e ka Kuksi. Presidenti Bajram Begaj ende nuk e ka dekretuar datën, po aq partit politike kandidatët e tyre. Betet për t'u parë nëse në garë për bashkinë në veri të vendit do të hyjë edhe Partia Demokratike, që në 14 maj nuk pati kandidatë të saj. Pronarët e hoteleve në Durrës ankohen për një ulje të numrit të pushuesve nga Kosova dhe Maqedonia e Veriut. Të pasigurt për javët në vijim, ata thonë se në këtë situatë kanë ndikuar edhe rënja e madhe e euros. Operatorët turistik në Durrës nuk janë shumë të kënaqur me ecurinë e drejtanishme të këtij sezoni. Një pjesë e tyre kanë shpresuar shumë tek ardhja e shqiptarëve nga Kosova dhe Maqedonia, por sidomos e shqiptarëve të diasporës. Blerim Norja, menaxher në një hotel në plazhin e Durrësit, shprehet se ky vit ka filluar ndryshe nga çdo vit tjetër, pasi ka shumë turistë të huaj, por më pak turistë shqiptar nga diaspora. Disa nga hotelierët kishin bërë parashikimet e tyre dhe prishmëritë që kishin për shembull mesatarisht diku te 60% e hotelit ta kishin për turistët e huaj dhe 40% për turistët vendas, dhe kjo ka krijuar një lloj vakumi pasi ka pasur një mungesë të theksuar të pjesës së turistit vendas, kosovar dhe turistit të diasporës. Një shqetësim tjetër për sektorin e turizmit është dhe rënja e vazhdueshme e euros. Sot në Durrës një euro këmbehej me 103.7 lek. Përfaqësues të biznesit në sektorin e hotelerit turizmit shprehen se humbjet janë të konsiderueshme, duke qenë se ata i kanë mbyllur kontratat që një vit më parë me agjencitë turistike dhe çmimi nuk mund të lëviz në këtë periudhë të vitit. Ti nuk mund të lëvizësh dot nga çmimet e kontratës dhe ti automatikisht nga rënja e euros ti ke minimalisht një humbje prej paktën 17-20% vetëm nga kursi i këmbimit. Kjo pasqyrohet drejt për drejt në rritjen e kostove dhe po them drejtën që rëndon drejt për drejt në hotelet dhe në bizneset. Shqetësimi i operatorëve turistik sipas parashikimeve do të vijojë edhe për javët e korrikut e gushtit, kur pritet që euro të shënojë një rënje të mëtejshme. Infeksionet janë të shpeshta gjatë muajve të nxehtë të verës, ndërsa më të rrezikuarit janë fëmijët. Mjekët dermatolog thonë se janë shtuar rastet me kancerin e lëkurës dhe i këshillojnë kontrole të vazhdueshme.
Pushimet e verës shoqërohen me infeksione. Plazhet e mbipopulluara, pishinat me klor, tej normave të lejuara dhe qëndrimi i gjatë në diell mund të çojnë probleme në lëkurë. Frekuentojnë veçanërisht pishinat, duhet të kenë një higjienë sa më të mirë, duke ruajtur kushtet e një higjiene të mirë, duke e bërë larje para frekuentimit pishinës, larje pas frekuentimit pishinës dhe të mos frekuentojnë pishinat nëse e bërejnë element ose patologji në lëkurë. Bëhet burimi infeksioni për popullatën tjetër. Më të rrezikuarit nga këto infeksione janë fëmijët, prandaj mjekët këshillojnë shmangjen e qëndrimit në diell në orët e pikut. Duhet të ekspozohen në orët e para të mëngjesit, një, të mbrojtur gjithmonë me kremra me faktor të lartë mbrojtës, me kapele, me syze dielli, dhe të mos frekuentojnë plazhet dhe pishinat në orën nga ora 12 deri në orën 4:30. Problemet mund të shkojnë deri në kancer të lëkurës, që shfaqen më shumë në periudhën e verës. Çdo javë ne shikojmë raste me melanom. Ajo që më bën përshtypje në vitet e fundit është që melanoma po haset dhe në mosha të reja, jo vetëm në mosha adulte. Specialistët thonë se nuk rekomandohet përdorimi mjekimeve alternative për problemet në lëkurë, pasi infeksionet mund të përkeqësohen. Edicioni i dytë i regatës së miqësisë u finalizua në Marina Orikum në Vlorë me ndarjen e çmimeve, ku i pranishëm ishte edhe kryeministri Rama, i cili vlerësoi nismën. Ndërsa CEO i Concord Investment, Artan Dulaku, tha se vitin e ardhshëm aktiviteti do të jetë në përmasa edhe më të mëdha. Këtë fundjavë u finalizua gara ndërkombëtare e varkave me vela, që ndryshe njihet edhe si regata e miqësisë Brindisi Vlorë. Mes 35 velierave që morën pjesë në këtë garë, 15 prej tyre u vlerësuan me çmim. Velierat pushtuan brigjet e Vlorës që nga data 6 korrik, duke finalizuar këtë të diel garën që zhvillohet për të dytin vit radhazi në Marina Orikum. Në mënyrë simbolike, zyrtar nga rajoni Puljas mbërritën me hidroplan për të bërë pjesë e kësaj ceremonie. Ceremonia e ndarjes së çmimeve u zhvillua në praninë të kryeministrit Edi Rama, drejtuesve të Marina Orikum, deputet të parlamentit italian, kryetari të bashkisë Brindisit e të tjerë. Kryeministri Edi Rama e quajti këtë një pushtim të këndshëm. E mirëpres krahapur çdo aktivitet italian. Ky është një pushtim shumë i këndshëm. Shpresoj që kryetari i ri bashkisë Ermal Dreda të bëjë të gjitha ato që tha në Shqip. Unë shpresoj që Vlora do të jetë gjithnjë më mikpritëse dhe gjërat do të shkojnë gjithnjë më mirë. Për CEO-n e Concord Investment, Artan Dulaku, kjo regat pritet të zgjerohet edhe më tej edhe në Sarandë. Tashmë kjo është një traditë që me siguri do ta vazhdojmë edhe në vitet e ardhshme. Vitin tjetër do të bëjmë Brindisi Vlora dhe Vlorë Sarandë. Jeni të gjithë të mirëpritur në Marinën e ardhshme që do të fillojë shumë shpejt. Kryetari i Bashkisë së Brindisit tha se kjo regat miqësie hap rrugë për bashkëpunime të mëtejshme mes Shqipërisë dhe Italisë, ndërsa kryebashkiaku i Vlorës Ermal Dreda shpalosi projektin për të bërë aktivitete 12 mujore, që si pas ti do të ndodhin shumë shpejt. Ky aktivitet u realizua fal partneritetit të Marina Orikum me Lega Navale Italiana. Kjo marveshje pritet që të gjesë zbatim edhe në vitet në vazhdim. Ekspertët e arsimit të lartë e shojnë të gabuar vendimin e ministrisë për t'i dhënë mundësinë edhe atyre që kanë studiuar në degë të tjera të bëhen mësues. Sipas tyre, qeveria duhet të hartojë politika që rikthejnë statusin e arsimtarit dhe të rrisë pagat e mësuesve. Lista e programeve të studimit që janë shpallur me prioritet kombëtar është zgjeruar edhe më shumë këtë vit me degët e mësuesisë. Megjithatë, Ministria e Arsimit ka vendosur që nxënësit me mesatare më të ulët se 7.5 mund të përfitojnë bursë në degët prioritare, por nuk mund të bëhen mësues. Ekspertët e arsimit e shohin me skepticizëm këtë vendim, duke u shprehur se nevojiten politika më të sigurta dhe largpamëse, sidomos për këtë profesion. Mësuesi nuk ka status. Ti shkon mjeku në zona të thella, merr 1 milion. Shkon mësuesi, ti si paguan as transportin. Po ti bësh këtë, një, ti japësh dieta ushqimore atyre që shkojnë larg. Ti japësh një diferencim pagë në bazë të vjetërsisë së punës që ka ai, na 15.000 deri në 25.000 lekë. Po të ngresh pagën e mësuesit ku të thuash paga bazë do të jetë, do filloj me 56.000 lekë ai që hyn. Dhe ai që ka 30 vjet punë do të marrë 920.000 lekë. Atëherë po. Nga ana tjetër, tërhiqet vëmendja për profilizimin e universiteteve në mënyrë që të rritet cilësia dhe të ndërmerren vendime që i japin vlerë diplomës.
Nuk ka se si të ketë edhe ekonomik, edhe juridik, edhe mësusi, tashi edhe mjekësia, si që për shikoni vetë, në shumicën e në të gjithë universitetet e Shqipërisë. Por si, mungon pra vizioni, cili është vizioni, së pari tregu i punës, sa kërkon tregu i punës, e dini se sa sa student për mësusi kanë baruar gjithë të vite fakultetit të ne? Jashtë zakonisht shumë, një numër shumë i madhë. Mirë po, realisht, këtë treg punë ku po shkon? Për desa ne jemi ka shqetsuar. Natyrisht, breza do ndrojnë njëra tjetër, po duke pas parasysh për shembull që në Universitet Tiranës, pakte në 7-8 vitet e fundit, ku unë japë mësim, kanë qenë bi 160 veta në auditor, vetëm për mësusi për gjullë letërsi, mendoni se sa shkon numri këtyre dhe a ka treg punë për gjithë këta? Këtë vit të ri akademik, për herë të parë do të kenë mundësi të studiojnë mësuesi edhe të diplomuarit në degë të përafërta. Ata do të ndjekin një program psikopedagogjik me 30 kredite, do të kryen provimin e licencës dhe një praktik 3 mujore, por kriteret e regjistrimit pran fakulteteve përkatëse janë ende të paqarta. Dega e fizikës në Fakultetin e Shkencave të Natyrës rrezikon mbylljen, pasi interesi të rinjve ka ardhur gjithnjë në rënje, kjo për shkak të mundësive të pakta për të punësuar pas diplomimit. Në Fakultetin e Shkencave të Natyrës, fizika, kimia e përgjithshme dhe matematika vijojnë të mbeten programe që rrezikojnë mbylljen. Sali Davi sapo përfundoi vitin e parë të studimeve në fizik, ku regjistruan vetëm 10 student. Unë zgjodha fizikën pasi më pëlqen në aspekti mësimdhënies, dua që edhe unë t'jap kontributin tim në degën e shkencave dhe mendoj se pasi kishte pak student, mendoj se mundësitë mia të punësimit janë më të mëdha. Në vitin e dytë janë të regjistruar rreth 15 student, e po aq edhe në të tretin, ndërsa mundësitë e punësimit përgjithsisht janë në mësimdhënie. Në qofë se dalë me rezultatet mira si pedagog në për universitete, ose një mundësi tjetër punësimi është si fizikant bërthamor në për institutin e bërthamores, ose si laborant në për laboratorit ndryshme të studimit fizikës, ose një mundësi tjetër punësimi është në për banga si analist sistemesh. Pedagogët shprehen se është tregu i punës ai që orienton studentët. Shumë nga studentët, kërkesat e para i kanë mjekësi, stomatologji, farmaci, inxhinieri elektronike, informatik, TIK, ekonomi, financë, juridik, dhe pastaj zgjedhja e 8, 9, 10 vim në të tjerë. Në vitet e fundit, programet e informatikës dhe biologjisë janë më të kërkuarat në Fakultetin e Shkencave të Natyrës. Kryebashkiakët e rinj u bën pjesë e një trajnimi për rolin e qeverisjes vendore. Me përvojën dy mandateve të kaluar në Tiranë, Erjon Velia ju tregoj të zgjedhurve për herë të parë se sfidat që kanë përballë janë të mëdha. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, në trajnimin Sfidat dhe Perspektivat e Qeverisjes Vendore, kryebashkiakëve të zgjedhur për herë të parë u tha se në 4 vitet e qeverisjes jo të gjithë do të jenë dakord me vendimarrjet e tyre. Shpeshherë në politikë kemi një obsesion dhe duam që të na pëlqejnë të gjithë. Pra kemi me shumë fiksim që të gjithë na kenë qef dhe të na pëlqejnë. Në fakt është komplet qasje naive. Në politikë duhet të pëlqejë 50% plus 1. Pra parimi është jo të na pëlqejnë të gjithë, por t'ju shërbejmë të gjithë. Për para me, më mbas Edit dhe para me, ishte një kryetar tjetër në Bashkinë e Tiranës. Ai vuante pikërisht nga kjo. Pra ai donte që t'i pëlqente të gjithë. Dhe nëse donte të bënte një rrugë dhe aty kishte ndërtuar një paleje, ai tha po zuta prish me këtë, edhe se bënte. Qofse donte të bënte një ndërhyrje, një pastrim, po dikush kishte vënë një kiosk apo diçka, mos ta prish me këtë. Dhe në fund fare luli i prishim me të gjithë. Sepse në përpjekje për t'i pëlqyer të gjithëve, s'bëri dot asnjë punë. Dhe edhe pse mendoi që ju pëlqeu përkohësisht të gjithëve, ku njerëzit vajtin kutit votimit, mendonin ndryshe. Detyra që ju është vot besuar, tha Veliaj, është sfiduese, pasi ajo është e lidhur drejt për drejt me shërbimin ndaj qytetit. I ngarkuari amerikan për Ballkanin, Gabriel Escobar, i është përgjigjur deklaratave të ministres së jashtme të Kosovës, e cila e quajti Bashkimin Evropian tigër prej letre. Zyrtari i lartë i Washingtonit ironizoi qëndrimin e Donika Gërvallës, duke thënë se liderët nacionalist po vështirësojnë rrugën e integrimit të rajonit.
Pas deklaratës së ministres së punëve të jashtme të Kosovës Donika Gërvalla se PSBA-n dhe NATO BE-ja është një tigër prej letre, ka reaguar menjëherë emisari i Shteteve të Bashkuara Gabriel Escobar. Ai ka thënë se çdo rezultat pozitiv ka ardhur fal bashkëpunimit të Perëndimit. Dhe më vjen keq që duhet të dalloj nga kolege ime nga Kosova, por gjithçka pozitive që ka ndodhur në Ballkan ka qenë një kombinim i bashkëpunimit të BE-ja dhe SBA. Diplomati i lartë amerikan ka përfshirë Kosovën në listën e vendeve që kanë leadership populist, kjo pasi e ndau rajonin në dy pjesë. Rajoni është bërë një rajon me dy rrugë, njëra ku bëjnë pjesë vendet që janë në NATO, janë më stabil dhe janë fuqishëm në rrugën drejt BE-s, dhe tjetra janë vendet që po konsumojnë vëmendjen dhe burimet e rajonit. Dallimet kyçe janë që shtetet që janë në NATO e që kanë pasur zhvillimet më të mëdha, janë ato që kanë tejkaluar sfidat e rivaliteteve etnike. Dhe ato që vazhdojnë të kenë leadership që beson se populizmi, nacionalizmi e rivalitetet etnike janë rrugë për para, janë ato që po shohin më shumë sfida. Ministre e punëve të jashtme të Kosovës Donika Gërvalla gjatë fjalës së saj në një nga panelet në forumin e Dubrovnikut në Kroaci ka theksuar se pa Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe NATO në Bashkimin Evropian nuk mund të garantojë paqe dhe siguri. Aleksandar Vučić ka paralajmëruar se tensionet në veri të Kosovës mund të përshkallëzohen më tej gjatë ditëve në vijim. Ndërkohë, kryeministri britanik Rishi Sunak i ka bërë thirrje presidentit serb dhe shefit të qeverisë të Prishtinës Albin Kurti të punojnë seriozisht për shmangjen e dhunës. Teksa tensionet mes Prishtinës dhe Beogradit vijojnë të jenë të larta, presidenti serbis Aleksandar Vučić ka deklaruar se vendi i tij nuk ka ndërmend të dorëzohet. Në një postim në rrjetet sociale, ai ka theksuar se lufta diplomatike nuk ka qenë asnjëherë lehtë dhe se po bëhet gjithnjë më e vështirë e komplekse. Dhe këtë javë, Serbia vazhdoi luftën në të gjitha frontet diplomatike për Kosovën, fundin e dhunës ndaj serbëve dhe kthimin në dialog për jetën paqësore dhe të sigurt të popullit ton dhe stabilitetin e të gjithë rajonit. Asnjëherë nuk ka qenë lehtë dhe sot më duket po bëhet gjithnjë më e vështirë dhe më komplekse. Presidenti serb ka përmendur takimet e bisedat që ka pasur gjatë javës duke thënë se ka paraqitur rrezikun e përshkallësimeve dhe tensioneve të mëtejshme. Unë kërkova nga të gjithë bashk biseduesit, para së gjithash, të shikojnë kushtet e patolerueshme në të cilat jeton komuniteti serb në Kosovë. Ndërkohë, në lidhje me situatën në veri ka reaguar dhe kryeministri britanik Rishi Sunak, i cili ka dënuar sulmet e paprovokuara ndaj pjesëtarëve të KFOR-it në veri, ndërsa u ka bërë thirrje kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić që t'i ulin tensionet dhe të parandalojnë dhunën. Raketat ruse vran 8 persona në Ukrainën lindore. Sulmi i mëngjesit të së dielës ndodhi në një qendër të banuar nga civilët. 8 persona u vran dhe 13 të tjerë u plagosën në liman në Ukrainën lindore pasi qyteti u sulmua me raketa ruse. Ministria e Brendshme njoftoi se sulmet ndodhën rreth orës 10 të mëngjesit në afërsi të zonave të banuara. Si bazoje shpërthimeve, 3 banesa u dëmtuan, si dhe u dogjën disa makina. Banorët mbetën të tmerruar nga shpërthimet pasi asnjë alarm paralajmërues nuk ra në momentin e nisjes së sulmit në liman, një qendër kryesore hekurudhore. Fillimisht, qyteti u pushtua nga forcat ruse, por më pas u rimor nga ushtria ukrainase në tetor. Forcat ukrainase filluan një kundër ofensiv për të rimarë territoret e kontrolluara nga Rusia në lindje dhe jug të vendit. Duke u përballur me linjat e fuqishme mbrojtëse, ushtria ukrainase mori nën kontroll disa fshatra, pas më shumë se një muaj luftimesh. Teatri i Shëtitës Çajupi ka nisur turin veror në të gjithë vendin. Regjisori Kico Londo thotë se një nga qëllimet kryesore të këtij rrugëtimi është zgjimi i jetës kulturore në qytetet e vogla. Të martën në supermarket është faqja që ka nisur turin veror të Teatrit Shëtitës Çajupi në shumë prej qyteteve të vendit. Drama e shkruar nga Emanuel Darli është një rrëfim në vetën e parë i një transgjinori që kujdeset për babain e tij çdo të martë. I quajtur më parë Jean Pierre, personazhi tani është kthyer në një grua që mban emrin Marie Pierre, e cila vjen në interpretimin e aktores Laura Neja. Është një vepër jashtëzakonisht e fortë, e shkruar me majën e një pene shumë të hollë. Në qendër ka një personazh transgjinor, i cili ikën nga një mashkull, por nuk ndjetë rahat, dhe shkon strehohet në trupin e një
femre. Ne u morëm me botën e brëndshme shpirtërore të personajit dhe kjo në thonjë zë në shpëtojnë e gjithë shka. Teatri Shëtitës, ashtu si dhe vetemri, mbart misionin për të cilë art edhe në qytetat të vogla ku jeta kulturore është më e zbet, si dhe të trokas tek çdo spektator për mes katarë si duke sjellë tema mbi aktualitetin. Teatri është mision, është një pastyr e një jetet krijuar nga artistët për ballë jetës zakonshme. Kemi provuar së fundmi qytete si Delvina, Tepelena, kemi qenë pak më parë në Prrenjas. Mendoj që koncepti që ata janë në periferi dhe ne shkojmë nga qendra, është një koncept pak racist. Dhe ata kanë nevojë për ne, dhe ne kemi jashtëzakonisht nevojë për ta. Zhvendosja e skenës artistike nga një vend në tjetrin mbart sfida të mëdha për regjisorin Kiço Londo. Është jashtëzakonisht sfidë, është në kufitet pa mundurës, ne jemi një teatr pa një salë tonë, jemi një teatr valiqe, por kjo nuk na dekurajon, i kemi gjetur mundësit, dhe vazhdojmë të gjejmë. Por shfaqja të martë në supermarket nuk do të jetë vetme që do të shoqëroj Teatrin Shëtitës gjatë sezonit veror. Bashkë me të në skenë do të interpretohen edhe disa nga rivënjet më të suksesshme të kalendarit artistik. Kjo ishte gjithçka e përgatitur edhe për këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë ndahemi këtu.